Mirë se vini në Redësori, urojmë mirësjarrje në program zonjës Josefina Topalli. Mirëmbrëma zonjë Topalli, faleminderit që jemi me mua sonte. Mirëmbrëma, unë ju falenderoj për ftesën në fakt. Një ftesë e vjetër dhe një pranim i vonuar, por me sa duken kohën e dur. Pse Josefina Topalli vendosi dali pikrisht sot? Nga hija, le të themi, e politikës aktive, ku kishit rënë jo me dëshirën tuaj, jo me vullnetin tuaj prej 2017-s? Sot? Nuk do thoja që unë kam qëndruar anër gjatë gjithë kësaj periudhe. Kam qëndruar e rezervuar, po, e kujdesshme. Kam menduar sa shumë rëndësishme të bësh një hapas dhe t'i japësh vetes gjithë kohën për të reflektuar për çdo gjë që sillet rreth teje, në çdo aspekt të jetë, sigurisht për shijat e politikë, dhe për të reflektuar mi të kaluarën politike të viteve të angazhimit tim në politikë. Pse sot? Dhe më thamë pëse gjatë kësaj periudhe. Jo, ju keni qënë, në temi, keni pasur reagime të vazhdushme gjatë tyre viteve pa tjetër. Keni bërë dhe e veprime politike, duhet tënë, në kujtohet a i pushatës 2017 dalje juaj me Zotin Imami, dhe pavarësisht që shumë vera nuk ishën dhe akord, njeri ju vlerëson guximi politik dikujt që delin mes pushatës dhe në merë një veprim, edhe për balë temi formalisht asaj që është partia e saj akoma, pra nuk është të s'keni barë veprime, por le temi në politikë aktive, tashmë meri këtimin tu e quaj zyrtar, mund të quajmë këtim zyrtar tashmë politikë? Nuk e di se si mund të vendosë një emri, nuk ka rëndësi, por gjithsesi unë sot jam, nuk jam ajo që ishe për para një mujet, mendoj se nuk kam e kohë për të humur, se është koha tani për të angazhuar, për shkak të njimi kushteve dhe rrethanave që mendoj se ja vlen për të angazhu dhe për të mos qëndruar as anësh, as e friksuar, as në presion dhe pse jo, ndoshta për si atë diçka që dikujt ndoshta s'ja marr mendja sot. Pse do thoni jo, unë kam mendu që mos rrima e rezervuar. E para, për shkak të kushteve në të cilat ndodhet vendion. Një vend i cili, në të cilin 20% e popullsisë jetojnë 95 dollar në ditë, është një vend që është afër destabilizimit. Çdo politikan e ka të qartë çfarë do të thotë që gati gjysma e popullsisë jeton me më pak se 5 dollar. Kjo është shifra më frikshme dhe më alarmante që mund të kenë një vend dhe mënyrë të veçantë politika, qeveria me politikat e saja. Dhe dyta, një vend i cili është i vjellur në përmasat të frikshme, po i referohem vetëm raportit të Global Initiative, i cili thotë që nëse gjatë një viti mendohet ose projektohet që ka kaluar në korrupsion 200 deri 300 milion euro, i bie që në 8 vite në vendin ton tjenë rreth 2 miliard dolar plus minus që kanë kaluar në korrupsion në gjepat e zyrtarve të lartë të niveleve të nërshme, sepse në fakt e gjithë piramida është 200-300 milion në viti, gati 10% e buxhetit shtetit, pra është shumë. 2 miliard euro është një shifër e jashtëzakonshme, që jo vetëm që do të kishte dyfishu pensione, do të kishte rrit rrogat, do kishte kalu në investime, do kishte ndryshu infrastrukturën, do kishte sjell një zhvillim ekonomik të përgjithshëm vendit tonë, duke rritur numrin e të punësuarve. Kështu që në qofë se nisesh qofte edhe vetëm nga këta dy fakte, dhe unë nuk po flasë. As për vendet e mbyllurat punës, as për bizneset në stres, as për infrastrukturën mjekësore në presion dhe në vështirësi, as për krizën që kanë fushat të ndryshme të jetës, në mënyrë të veçantë ajo politike, do mjaftonin këto dyja që qeveria të ishte larguar prej kosh. Në as një vënd të botës nuk mund të ndodhin një qeveri të qëndroj në këmë, nëse populli i ti është në gjysmën e ti që jeton në varfëri ekstreme. Atëherë pse kjo qeveri po kërkon një mandat tretë, zonjë Topalli? Ja, kjo është pyetja që secili prej nesh ja bën vetëm. Praktikisht qeveria s'duhet të ishte më, por qeveria qëndron në këmbë. Atëherë cili është problemi i dytë që ka politika shqiptare? Përpara se të kaloj në planin e dytë, do të them një gjë pak më të përgjithshëm. Ne përjetojmë një krizë shumë planshe.
është krizë ekonomike, është krizë sociale, është krizë politike, është krizë morale, është krizë dhëllëpërfaqësimi. Po, e gjitha kjo krizë shumë planshe ka një burim, dhe ka, dhe më thanë, njëriu du të gjenë nga janë rrët nga vjen kjo krizë. Unë besoj se, dhe kjo në fa kanollën vendet të tjera, që kriza vjen për shkak të delegjitimimit të vetë forcave politike. Është fenomen që ka ndodhur edhe në Itali, është një fenomen që ka ndodhur edhe në Greqi në 10 vjeçarin e fundit, ka ndodhur edhe në Francë dhe pikrisht për shkak të këtij delegjitimimi dhe humbjes së besimit të njerëzve tek forcat politike dhe tek politika në përgjithësi, ka pasur ndryshime të shumta në jetën politike të këtyre. Në përgjithësi ka pas lëvizje, siç ishte lëvizja 5 Stele në Itali, apo Syriza në Greqi, apo fenomeni Macron në Francë me La République en Marche. Për sa kohë që s'ka patur asnjë përpjekje për të reformuar forcat politike brenda vetes, ato vetëm kanë ardhur duke u tkurrur, duke u mbyllur, duke vrar debatin, votën, zgjedhjen dhe besimin brenda forcave politike. Është kjo shkaku, janë tjetër, sepse qeveria qëndron ende në këmbë, sepse ke përballë saj një opozitë e cila nuk është e besueshme. Dhe kjo është një problem moral. Dhe jo vetëm që nuk është e besueshme, por që është treguar e pa aftë, dhe po e them but e pa aftë, për të mos thënë diçka më shumë, për të, jo për të konkuruar, por për të kryer misionin e saj. Misioni i opozitës është misioni një pushteti që duhet të ishte pushtet moral, i cili të realizon të kontrolin e qeverisë. Këtu është një dështim. Ska rritur që të kontrolloj kryeministrin i cili ka marrë të gjitha pushtetet. Ska rritur të... Ju referohen i faktit që ajo hoqi dorë nga roli i saj parlamentar? Kjo ishte vetëm finalja, por edhe kur ishte brenda parlamentit ishte nuk arriti kurrë në nivelin për t'u ballafaquar me argumenta, megjithëse kishte të gjithë argumentat e botës situata për ta frenuar. Në çështë pastaj ndiron. Po ja, për shembull, mbajmë që dekriminalizimi, bile ju keni qenë një nga nismëtarët e dekriminalizimit, nëse zgaboj apo jo, pasi pa të denoncuar një deputet atëhershëm kuvendit të Shqipërisë, ligji dekriminalizimi nuk pasur realizua, temi majorancës që imponua një regull i ri nga i cili ajo psoj firo, jo thjesht sasiore, po cilësore, në sensi që u zbuluan njerëz me çkuar caktuar kriminalin rreth saj, pushtet qendror, pushtet lokale, administratë, drejtues, etj. Pra, le të themi, nuk mund të quhet që ky nuk është një sukses për shembull i opozitës. Ky është një sukses i jashtëzakonshëm i opozitës. I vetmi sukses i këtyre 8 viteve. Dhe këtë sukses është sukses i grupit parlamentar të 2013 dhe 2017. Dhe nuk është sukses i ullheqës së forcës opozitare, po i deputetëve që kanë qenë në atë periudhë. Dhe me dekriminalizimin në fakt i kemi bërë një nder të jashtëzakonshëm shtetit shqiptar dhe vendit. Pse them këtë? Sepse nëse krimi ose njerëzit që dyshoshin për rekorde të paqarta dhe kriminale që ishin në parlament apo të tjerë që ishin në drejtim të bashkive të pushtetit lokal në përgjithësi, në qose mandatin e parë ato kishin arritur deri të arrinin në nivele kaq qendrore dhe ekzekutive vendore, sigurisht në mandatin tjetër, dhe më thanë këtë mandat, ato shumë mirë mund të ishin edhe ministra. Fakti që ne e fillum betejën edhe e realizum me një ligj të cilin janë të detyruar ta respektojnë të gjithë, është sukses i jashtëzakonshëm, i pari dhe i fundit, por që e bëri grupi parlamentar që vinte nga 2013. Megjithatë, opozita sot thotë që një nga sukseset e saj është dekriminalizimi i votës. Pra, aksioni i saj nga 2017, ai kthehej me pretendimin që zgjedhjet u vollën në 2017-ën, vetëm nëse ju mendoni që kjo nuk është e vërtetë, dhe që disa dosje, të cilat sot janë akoma në proces hetimor, themi dhanë indicie, dikush thotë edhe që të faktuan, unë i besoj drejtësisë kur ai thotë fjalën e fundit, jo fjalën e parë.
por që spaku nga çkemi dëgjuar, nga përgjimet, ka indicje që vota temi është tjetërsuar. Ky nuk është sukses sipas jush. Atëherë ja vlen për Tonal. Në qoftë në rastin e parë ishte një arritje arzakonshme dhe tregoj se çfarë është në gjendje me ba një opozit, që është opozit e vërtet, është opozit reale, që përballet me sfida, i shef sa do që të vështira dhe të serioze që ato janë, i merë për sipër dhe i del me sukses, të ke dyta pastaj nuk ka ndodhë si të ke para. Se? Dhe i letë bëjmë një analizë, apo i këthehemi pak kohës më rata. Sigurisht në 2017 ka krimi, votat janë bjell, janë marë, pa diskutim. Edhem se ka një problem, se në ato zgjedhje të tri forcat politike ishin në qeveri. Qëtë e trija, jo dy, trija. Gjështi që ishte një paradoks dhe një